i ftoj të gjithë qytetarë të Kosovës me të drejtë vote, të shfrytëzojnë këtë drejtë, të votojnë, të arrisim imazhin e shtetit tonë, të sillemi me dinjitet gjatë ditës së sotme. I ftoj të gjithë komisionerët e subjekteve politike që mos ta keq përdorin pozitën e tyre, që të sillen sipas standardeve ndërkombëtare dhe të tregojmë botës se edhe ne jemi pjesë e demokracisë dhe se ne dimë të bëjmë zgjedhje atëherë kur duhet.